Mes dite e 4 gushtit, fatkesish rezultoj të ishte dita fundit e jetës për 27 vjeçarin Festim Meçja, i cili mbeti viktime aksidentit tragik në vendin e quajtur Bishti i Zhurit, në Rogozhin. Festim Meçja, sapo ishte kthyer nga Italia dhe kishte planifikuar një takim surpriz për familjarët e tij, pasi këtë datë fundi nuk e dinin që ai kishte ardhur në Shqipëri. Por e morën vesh disa orë më vonë që djali i tyre kishte vdekur në një aksident, pak kilometra pranë vendbanimit. Trupi të riut kishte ngecur në atë mjetin i cili thuajse u sheshua nga përplasja e fortë me kamionin dhe për ta nxjerrë u deshën rreth 2 orë. I ndjerën nda nga jeta vetëm pak kilometra larg fshatit Sinaballaj, aty ku ishte edhe banesa e familjarëve të tij. Shkak i aksidentit u bë pakujdesia, si dhe emocion i madh për të u bashkuar me familjarët e tij, miqtë dhe të afërmit që nuk i kishte parë përkohësh. Makina me të cilën udhëtonte Meçja ishte në emër të një biznesmeni nga Durrësi. Ai ja kishte dhënë me qira festimit, sapo kishte zbritur nga tragedia ardhur nga brigjet italiane, për të shkuar më pas drejt shtëpisë së prindërve.